Слышь, как подъемен, тазин. Po i këtë lyem pak se më ka bërë Silvi të vdekur dhe nuk mund t'ja lejoj vetes time që të dukem kështu. Po ju që këtë e mirë se Silvi në kemi me nerva. Ecën. Trupit blok. Va djeshkë. Jo. Grilje supë, ullë supë. Sitë. Po. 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 Ullë se kisha. Po, ullë kisha, ma bu, po, unë tani kur kërcej si ta ullë. Ja. A do kërcej, unë? Ja. A ma mos mu hivë. Ja. Hajde, kap edhe një. Më shtetesh aty, po kjo s'do thot që e më shtetet, apo i më cipa. Mundo që trupin, ta kesh po prapë gjusë të thymë, kur i më cipa. Si që e, ha, tam. Blok. Shiku t'i gusu. Kjo, dora. Koma mrapa. Ullu qik, edhe qik. Blok. Më lartë. Abe që ashtë. Tu. Shtëri e ka më portë? Pase. Një, dy, tre, poshtë. Ma kap dorën se me të kap vetëm gishtin. Si ju? A. Ku është kjo më ku, ua? Qa më bënë ti, ma? Po hati? Po unë të thashtë në ngrofe se jemi qërë kore me bënes. Ngrofe të është kondicionirë, jetë. Po zemra ati, ti të ngrofe, shjo të të ngrojt lëkura, të të ngrojt një fujt. Nuk kam fëtot, për zotin. Po që thua shtu një randi shtu? Që po a? E mirë, që qyrë të faktën, po në hake shëndecëm se... Apo ja fut, jo nuk do, apo ja fut në darë ti, pra ndaj së bia i barku. Për zotin, vetë, nuk kam a. Qa për zotin, për zotin. Kaq, ja. Këto vezëm, ku ishe ti herë? Unë, erdo të bëja prova. Dhe ti po ha. Të mbaroj këtë? Jo, nuk ka të mbaroj, këtë do e lësh për gjithësëm. Jo, nuk dua. Je shumë i lodhshëm, je shumë i lodhshëm për zotin. Je i pa për lodhshëm. Po që po ha buka, je serioz apo jo? O, jam shumë i lodhur. Për zotin jam shumë i lodhur. O, njerëz, aman më njerëz, si t'ja bëju me këtë. Do të haj. Mos ha, do të haj. Frenkin! Ushtro, nuk ushtrohet. Bëjnë zemje, nuk bënë zemje. Përsërit gjërat, nuk përsërit gjërat. Ri këtu, del nga sala. Qa ti bëjnë këti, më qa ti bëjnë këti? Po, ajde tani, lëre bukën qo, lëre qo. Edhe gjarë pri... Tre. Edhe gjarë pri kur pi ujë, nuk të prejtë, hajde. Më intereson, kur jemi në dy orarshin e provës son, bëjmë prova, nuk kam bukë. Po. Jo. Zdua, nuk kam dëshirë. Lëre, jo. Jo. Mandarin? A, po, mandarin a përqen. Qaj pra, ha? Qaj. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, bo, se s'po kam të prova, që u i këtër e farë. A, ta lërë, se ta vdiqe. Të njëne me vërtë bëjmë prova, po nuk mund t'jemi të lodër. Që shkru me kap kështu më prova? Po pëse qatë, si me ndonë ti që unë, dhe nëse jam duke vdekur nga provat, do vdes pa dignitet, se që? Duhet vdesësh e bugre? Sigurisht. Po provat të vdekur do të bëjë normal. Po mi pra, unë them, e lodhur që e lodhur të paktën të jem dinjitoze. Durojmë edhe kremrat pudër në për bluzet. Nuk kam bëm vaj, Silvi, aman, sa teka ke. Ti është një këndësit. Madi, madi. Vaj, si jenë sal prova, që jenë salon bugurie për të ly. Hatë vitët ly dhe i qikë të se e zbërë. Muhe. Të shi, kjo sal, këshu të bënë dzverdë, bë vishnje, shumë gjyrë është të bënë. Si kur këtë qikë... Silber. Je qikë me nerva, Silvester. Me nerva? Ne! Hajde pra, luja të rrugjin. Në duhet me fillu. Të vitë të lydhe i qikë të për zotin. Hajde. Që të mlysh mu, mëj. Ama? Po jo, mi gocë, jo. Kalan gjohë se mu në shumë dalë si... Pse në shfaqet kishe në lydhë? Në shfaqet i gjotë tjetër. Ishe bosi Rambo. Në shfaqet i gjotë tjetër. Vëllën kalashi mungo, të? Pse e me nërba? Ha, demin muskët, të? Demin, ha? Se kur më demin brinja mua që apoj, aaa, je bërë si gjyshe. Në këtë salë vetëm dhimbje do kesh, s'ka. Jo, mirë, nga që ty e ti e bërë. Kur në majtë përse isha tu përheqë. Qao, Silvi, bërta si e rrë, se kam qenë bërta. U shkoti dhe shumë. Ullu. Ullu, që bërë? Gjyshe me, bërë që në zemi, në grofja, topë do fillojsh për prova, për si e më salon, tash. Tash të ka vartë me ne t'ullë.
Nuk jenë salon, duhet ngrofesh. Po pse nuk frymëzosh ti ta kesh partnerin të mbajtur, kërcen më mirë, kuptoni cikë këmë të vetë. Pse do të qofë ftyrën? Ndërkot kesh një kështu për shëmbull? Do të qofë këmbët, nuk qofë ftyrën. Po dhe ftyrën të shumë, se s'ke ku e mbanë. Ja, në fillim mirë shifë këmbët tjerë, ftyrën e shifët shfaqe. Ndërko këshu e si zotë një, nëse në do një fillim të drekë. Shfaqe kur bukur, se këtu nuk qofë, se në tranë pasaj. Po asë shfaqe se ke minin të unë, se ke nga adrenalina shfaqe s'do me marrumi. Stop, dhunë, zdaj burra! Sa do dojnë? E di sa dojnë? Publicitet, publicitet. E pat vetë, e pat vetë. Kytë se kam shenjën. Ka vetë që gishtë atë. Mos flasë për shenjën aftu se. Jo, për ja, e panë atë atë. Qa? Qive që më ka po? Kjo është... Kjo dënohet me burgë. Kjo, shpejt. Kjo të më regjia, ndrini gjitha ato... që kam ungër unë. Asta i qefë, përta. Qa qefë? Alum turit më të madhe për mua. Po ti pëse së fletë që që ke? Hec. Ku e ke dorën ti? Zemar, ke qafë e ku? Jo. Tu? A ty e ke? O për? Mi. Tre, he? Një? Një, më zëmër katër. A, me se ushtim shumë kënje, ta shtim të t'i kuptosh pak. Nga këtu. Zjate pa e qi figurë, ha, shtri e gjuhin në mava. E kam të shtrirë ku ta të qoj. 8, 1, 2, 3, ha, pam, 1, 2, pam, pam. Ushtua, ha. Ullu pak plejet e shi. Jo direkt e shi, kur njës hapi. 1, 2, pam, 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 koka. Koka. Koka, futu, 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 kompas, një, stop, posh. Ma unë një një është të gjemë ta. Minjë, dëtë, sën. Ta zilartë. Me gojën plotë, po, 7, 8, edhe buzët pisë. 3, 4, e zeza me këtë njeri. 7, 8. Goja plot, mundin ke goja, as ke duart, as te këmbët. Po si t'kam thënë në njeri, jo këtu, jo gjysëm, e plot. E plot, e plot, 3 milioner, ta them, të hynë, të delë, nuk e di. Mira, hajde ta shime mua. Po hajde, jo, hajde këtu. Hip që këtu si, për. Zdua. Jo, kam seriosisht, hip një sekundë. Se, që të bësh? Hip. Hë, s'ka gjënë si piruni është. Hë. Moderot është një emision për 10 minuta. Po, ja, e bëj unë. Ha, më moderoje. Të dashur teleshikues, mirë se vini... O, Teftaradi! Ka avancu televizioni. Au, sa i do të shumë është. Ha, pra, të vini natë, e? Mos më ndrotem, të lutem. E, për të shimë... Jemi në Dancing with the Stars, jemi në prova, hajde. Ha. Bëjmë prova. Ta bërë si njisha. Unë njish jam, o, Ronaldo. Po, më zbërni para nesh. Po, para jush, pra para jush, hajde. Para... Ku njisha ne, dyshat ju, more vesh. Mirë. Clear. Mirë. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Më mirë, më mirë. Rotullo? 2, 3. Okej, okay, mirë, më mirë. Hajtë se do pëllojmë diçka tjetër tani. 1, 2. Dorën bukur, dukur. Bukur. Po pritë pra më, hajtë. Që të presë? Dorën jepi jetë. E pritë se stikën trenë, 2 sekundë. Jepi jetë, jo unë. Unë një ti 50 mrapa. Kam thënë jo 100 lafe, hajde. 7, 8, 1, 2, hec. 2, kryq, zim, rotullor. Pam, hec. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pozët, mirë, këmbët, këmbët, këmbët. Dorën? Këto? Po, jo. Pam. Shko pra bukur. Tu. Ajo, bravo. Hec. Hapu. Hec. Tak, lartë, mos qif poshtë. Pe. Pum. Hec. Këto, ke? Ajo. Ma e, ajo dora që vdegur. Dje s'pas. Në njëzë që dhe qirije?
Po ti the pra, e ndërë është vdekur. Po e vdekur pra të kam thonë, duhet marrë jetë edhe thoi. Edhe thoi do jetë. Jeni shumë artista, jo për zotë nuk duhet. Jeni shumë artista në shpirt, nuk e kuptoj si si merjet thoi të lusë. Ti e artista në zotë në shpirt. Hajde, Silvestre. Kur këndon ti. Po, po mi për japi që. A i hap gishtot i kontrakton? Po, vajt nga kënga. Atere dhe kërcimi këshu është, kontraktohet duhet. Okay, hajde ta kontraktohet që gisht. Me ndosë kur po këno. Po fillo me jetë. Në qmini më vetëm lave, vetëm qajt më rëvësot ti. Jo, ma nuk u qava, unë jam shumë lumë të shumë kërën ti. Më të ndoni, e vi interpreton, o, me ndjej. A interpreton me ndjej. Po që e si pilaf, pra, kur, po këndon. Po mi më ti, kur këndon, nuk jetë së më shumë. Jo, sigurisht, si njëshet, stak. Pa. Rri dhe me stativ të umdor. Po, po, nuk rri është se të shëtik shumë. Unë po ti mitoj aty. E, po, se bje, pa, ajde aty tani. Mirë, hajde, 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 ti japë që kjetë këti gishtet se më t'ishtë pra. A, për dorë. Këtu, këtu, ka mirë. Këshu, ka më stil, bje. Poshtë. Këtu. Poshtë. Që t'kam thonë, as t'jartë as poshtë. Mes, një disë. Zvidis! Në duket mua po ka një pesaje që s'duhet, nuk kemi këtoj emisionin. A, dorë, na, fenderi, lafe, më bo, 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 bo. Hartim, hartim. Që të dhe? E bërë qërqaf, hec. Prit më sërve, pritëm hodhë. 7, 8, hapat, para. A, po kam hapat para, okej, okay, hajde. Këtu? Hec. Pa, 2, 3, 4, pa, pra. Këtu? Mhm. Majtë? Jo, këtu. A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ka përcim, 8. O, Ronaldo, po jo tani, aman o buri dhe utë, se shpërqëndrojë gjithë kohës, mbaj më burë pozat, mbaj, pozat i ke skandal, nuk i ke favor fare pozat. Zdi fare linja ti. Pse është? Linja jote është vetëm barku dhe ca gjujnë si patate. Po jo pra tani, se do delin prap nga të tretët nga fundi dhe në qoshtë fundi fare. Jasak. Po qa thua tani, qa thua? Chill out. Po po talo. Edhe njerë pozën. Regulohu. Hapi këmbë nanash. Aty. Pëllëmbët nga fytyra jote, më diagonal. Jo. Këto këtej. Po. Shtria. A, ashtu. Do më shikosh mua këtu, mua, se s'kërcen me botën, me mua kërcen. Këtu. Ah, se i ljodhë shumë jam arburë. Po, të shi. Prandaj i merë lekët të lodhësh. Jam pa fjallë, no. Kam filluar, shifin sa tullet e kam zërin, ka fillu të kem frikë në zjerë zërin. Ma mori shpirtin. I lutëm kush ka mundësi të hapi një edicion online të ma ndrojnë të balerin. Një balerin nga Amerika. Ja, aty mbau. Lutëm kje pa djeshka. Qa të thash? Kjo këmba që përqafon, ku tjetë sa më lartë. Kjo tjetra është këtu. Ma të shi... Jo, jo, mosu, jetë mosu. O, nuk të majtë dokë. Aj. Provoj vetë pa djeshën. Nga poza poshtë. Si e poza poshtë? A, tu. Maj blokun. Bravo. Më lartë kjo. Ta e dhe është mësipën. Ulli suvet. A, ty. Ma e qikë më fortë. Okej. Okay. Ta që kjo shtrijet. Okej. Okay. Një, dy, tre, pa, pa. Nuse më dhe figurën tate. Kokon mund të amyllë është ka unë. Mëllë e kokon kjo, he? Pisa më e vështire, saj, koreografie, janë pa djeshka. Pa, pa pjeshkat, ha, do mhe dhe shka do mhesh. Pa djeshkë në fund që duhet të aprovojmë me dhe ato. Kështu që, hajde meri që këtë diagonalin këtu, me këmbë. Mos, dhe pita, dhe pita një jo, jo, si se kam përgati. Që se kem përgati? Ma le të të shpije, po nuk e bërë. Po jo, Allah, do të bësh. Po duhet i lidhim dhe që se këshu vetëm, si bëjmë gjora. Hajde, ma mëso që, prit, mi mëso me, për shumë, dhe hodha një këmbë, hodha një këmbë. Ti kam su, ti kam tregu i e zdurit me me ty 500 herë të shimi tregu. Se për që ke ardi, mësë më mu? E di si është rruga. E ke mësu rrugën të shi, rrugën anë ke bëja e ke mësu. Si ta shi vazhdo me të sën,
Edhe alfabetin në rrallë. Më trego këllë vizë do të bësh, se po më bërqesh. Vetëm e qenjë. A, se bim, trego këllë vizë do bësh që ta kuptoj. Diagonalin tu për padeshkën e fundit. Të kështu. Të kështu. A pre, po në fund fare ato do bësh që do hidhe. 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3. Pa. Rapa, një, rapa, dy, rapa, tre. Hec. Ma që do më shkëllu kjo mua. Do ule më këto përdojnë. O makarone. Po zba makarone. Po edhe zorra ujtit ku i del ujti, kontraktohet. Kom të tuja janë. Silvi prit. Ta bëjtë njerë. U lodhe me të parën, ha? Nuk u lodha, po. Ti kam thënë 5.000 e. Po nga e thënë në të bërë. O, më vdish fare. O, 50 herë me i këmë. O, të ndjerë unë ty nga vetja, o, vdes. Hajde. Halla, ka të e qikë se ishë bërë. Bërë vetëm pa djeshë, këna ajtë lëri. A, në fund. Shreku, hajde. Ka me bërë një për qafim. Jo, se ke këshu dorën. Si. Më qesh më të shi, hajde. Ha, uaj, një. 7, 8, 3. Bravo. Ima më të raftë e mira, Selena. Makarone. Tani do ulem. Po, moj mam. Po Silvi, ma shpjegoj, do ulem poshtë me koka, po do rri këtu. Do rri këtu. Më fal. Ti e ndjeve që ta vashun për të ulë? Ku ndjeve gjë mu më themi brinjët. Nuk ndjeve. Do të bëj dhe i brinjë të tret një këshu. Më themi të dhja. Të tret që ti bëm tre. Dhe ti pikërisht në banjë këtu. Po s'ne intereso, ta shive të mdhimje do kesh? Maja, bëllë maja për vete. Mi e qep. Kënë njeve dhe vetën, së besoj këtu që thash, hajtë. Hype si për, mbao, vajtë. Kënë bajam? Si macë. Ua, po, dhe një. Po, si një të rajtë është të dy. Në bajem vetë, qa? Morë të drajtë, shu duhet në bajtë, hajtë. Jo, si një, jo, ikë more. Po, a shumë pra, ti një një. Jo, në ty. O, ja mund, vipi, oj një, shumë të të bajtë ty. Qa jemi? Vipi, beshek. Hajtë, mademoiselle, ti. Pa, madame Fufu, po, hajtë, më zotë. O, Ronaldo, hajde vendosu pak. Të lutem, përqëndrohu. A më bëmi një çik pushim. Jo, nuk dua pushim fare. Ke bër pushim, ke fjetur, je zgjuar, ke pirë kafen, hëngre buk, si Ndezim që si gjici e egër hëngre, ngopë. Kondicionerin. Jo, s'ka kondicioner sepse unë jam me gryk dhe kam pak temperaturë. Pra atë kondicionerit tënd. Mirë, ha. Kështu që të lutem, do ta fillojmë nga fillimi të gjithën. Okej. Okay. Do ta fillojmë të gjithën. Mos haro duart. Jam unë para. Vjeti, dyti, tre, katër, shkojmë bas teje. Të vë dorën, heq kapelen e shef që fluturon kapelja, hapesh, pra hapu, hapesh, dhe 7 i 8, ashtu, merë pozën bukur. Si mba në të duart, si qyqari mba në duart, tu, këtu, më stil, më stil, më stil, ashtu, më stil, po, tu do jesh stil, po. Bëj u lëvizjen time, dorën. Këtu, pa djeshk, op, më ullë bukur, më ullë bukur, bukur, jo si thes. Në patate. Dhe fillojmë, po, dhe fillojmë hapin. 1, 2, 3, 4, 5. Më falë, haroa. Përqëndrova, përqëndrova. Më falë. Apo i ke mëndjen të në një këshu? Në i story, në i një gjë. 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ka përcim, rotullohu, 1, 2, 3, a shu të rotullohesh? Që të shesha e njerëvi? Je gati. Gati e? Ha pra, bëj prova. Ha që është fina. Pak diagonal. 1, Një, dy, një, dy. X tua më bëm. Bëm!
zot sa të rrej. Edhe jenë nga fjoko tani. Nuk dua më prova. Hajde. Hajde, thash. Ja. Po sem, kënoj sot. Publik i dashur, votoni VIP 15, nëse se shina do konkuroj vetëm, faleminderit. Ua, që am ke bërë, o kafsho, o kafsho. Po gjela tu gërvisht, tu jenë të rezin. Jo, unë s'kam gërvisht. Po, është gërvisht, po. E di se të, se s'kemi në i paso dobin, se tango shumë e butë për... Po që është e butë, në? Hajt bëje. E kapje fytje, si që ka bucat, do di më shumë. Forma. Pa. Të vjeni na që kam suar pozën të anin, se të anin s'ke qakori gjomë, dhe tu forma. Po forma pra, edhe pasa unë s'levizat dhe tu po. Ta shimun vjeni na të momenti që e bën pozën, që ma caron, gjëja që ma caron, se dole veta tje ku... Po kërkonim më të dilnim. Sigurisht që minë ato se dhe amacaron pjesa që oke okay, e bonet ashtë shumë mirë. E kalojmë, kush ishte ajo që e boni shumë mirë shparë, dhe pëse se boni kur kalojt kërcimi? Ty zdo din ato se që tu meshe që javën në nu, edhe në fund po, fara më sa bosha në të gjohë. Po se një gjë mësoj, Po kjo pra është... Po ti fut 30 gjohë tjera, unë arroj pasaj qa përmirsova, se s'kam kohë me procesu. Po si t'ja bëj, ndrojmë procesorën. Ta vem 6 gram. Qa të bëj pra, ha, më thujti më. Të rëndë Sabjani. Jo pëse u acarona, jo pëse u... Tjetër Sabjani. Se kërkon dhe Irini, Qiriakon, kjo, erë pas erë. Kjo më mërzit, Irini të përshëndesin. Ha, Irini. Mendojnë që ti kërcen më mirë se mua, kështu që. A, se po na. Hajde, tani. Klude, maje gjithë pozicionet që duhet. Ta kalem njerë nga finimit dhe në fund, Hai. Po pozicionet që duhet marë. Masë më prej kotë, se jam shumë mirë. Pa, në shof, ta shqenë mirë. Oh. 7, 8. Ulisuvat, taratira, taratatam. Po rotullohu burit dhe otë 1, 2, 3, nëri kokën, apo koka këshu të mendu qatë nëzirë të kë story radhës. E shpi, po a i publiku të shpëton nga nominimi? Po qa publiku të shpëton nga nominimi? Përqëndrohu njerë, justifiko veten, jo goj, justifiko e veten tënde. Të lutën, hajde. Së mërë e shfarë, të gosë. Edhe njerë. Ha. Do t'a kapim të pjesa tjetër. Do bëjmë Këta. Për kuljen. Ne. Të lutëm, më ndjen këtu. 7, 8, 1, 2, hop, hop, 1, 2, hop, hop, 1, 2, hop, hop, pozën! Atë pozën ashtu si bajlos dhe marsh. Qësh ajo? Hame mua atë si, si bajlos dhe qip si këshu qa ashtu... I merito. Si që ka kjo? Nëse do ishe pak më i kapshëm dhe s'do kishe mendjen të gjërat e tjera, nuk do detyrosh atë. Po ja, pra, 1, 2, 3. Jep tu. Stop. Po flas. Kam ulërit. Do ulëras, se ti nuk dëgjon. Po s'kam nerva për zotin. Dhe këmba e shtrir. Nervat hik, lëre. Kat lëmë. Po s'do të bën. S'do ta lësh. Es mbi pozën aty. Ashtu. 1. 1, ku i kam duart, më kopjo. As kopjo, s'di u lumadhi ti. Ha. 1. Rotullohu, 7 i 8. Edhe njërë bëjt asho fu? Bëj 1. Jo, jo, pozën. Pozën se pozat i ke këshu t'i vdes. I qam pozat, i ke të tuat. 1. Okej. 1, 2, 3. Okej, vazhdoj pjesën tjetër. 7, 8, 1. 7, 8, 1, 2, 3. Ku i ke gjunjët, ku i gjunjët. Do më shashë, në majtë e gjullës e ke. Hajde, hajde, jepi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, ka përcim, poz, atë pozën prapë.
O, nuk di si t'ja bëj me këto pozat e këti, shumë i lodhshëm, nuk mundem. Hec këto. Nuk mundem, nuk mundem. Ha, që ke ke presion? Jo, t'shne. Se ti e bën një gjë më shumë dhe do që unë t'a bëj me sekonda. Edhe Juria pret nga unë, gjithë pret nga unë, unë e shkreta, më bërë një t'el. Priskan gjithë të të vashkë, më s'presin gjithë nga ty. Po ja ti nervozohesh, e bëga bimu në reparë. Dime tabakam dorë ti dhe jemi në i lokum gjithë, vashkë presin nga ty. Jo, nuk presin që t'bëm nëse shpije, presin që t'bëj kërcën e mirë. Do t'a bësh mirë, me punë, mos u lasko. Qa është laskoj? Që është laskoja ato komët e tuje që si forcovë të shërinë? Që është të termë profesional balerinësh apo është? Në zhargon që e ronë të. Hajde. Hajde, si. Ama është të sërgoj që. E, me harëp shpire do vetë. Po jam këngtarë, nuk kam që të bëjë. Do vetë tapa ke veshët. Vëri, hajde. Mirë, hullë. Ti e për më kje za unë bërri, se ke parë vetë në akonë. Si shikon dhe mbërë. A, mom, mom. Do, po apo jo, Shën Silvester? Shma hongre. U po më nërma. Uuu, zojshte Silvesteri. Tjo, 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 tjo. Do t'i nëzjerë ty zojshte ashtë, ja? Po shtu që mani? Rritë pak diagonal. A, ty. Një, tu së është për plasë, ja? Po, pra, po. Tu thjeshtë... E do but aty. But jo, po thjeshtë. Do të përkojnë, haj. Ha. Pra? 1, 2, 3, stop. 1, 2, 3, 4, pa, pa, prit! Kemi kohën të, hec, pan, stop. 1, 2, pa, koka, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, stop. 1, 2, dhe! Harova. 1, 2, 3, 4, 5. Do qëndrosh aty një sekund dhe jo të më hedhësh në tera. Në shishta vesh. Po, jo në shishta vesh. Po, e mora vesh. Se më pëqen. Hajde, dhe njerë betëm shkelmat. Shkelmin të lutem, thyë i gjurin dhe këmbët janë flex. Flexi është kjo, kur gishtat shofin nga vetja jote. Aty. Edhe të se kishtë në gjurin e herë. Ja, do mësosh. Gishtat shofin nga vetja jote. Do mësosh. Ha, o Frenki, së më lo dhe për zotin më zullerit. Hajde, 7, 1, 2, 3, 4, 5. A, jo, më mirë. Ty, kur t'u lërasin, të dalin më mirë, djali dashur. Mos fol shumë. Do flas. Po fol për hapat. Mos... Për hapat po t'flas. Ha. E me nga një epitet nga pas. 7, që të kuptosh krahasimin, se ti vdes për epitete, për krahasime, gjëra të tilla. Hajtë se, ti më përshtatesh mua, më përshtate me ty. Ta bëjmë punën më kësho. Asho, hajtë. 1, 2, 1, 2, 3, ta shiqe. Ta shiqe. Ma ndronë prapor, ma ndronë koreografin një natë para, ma burë. Pasaj tu të tesi... Nuk qa kohë ti për... Për i levizet me ta ndronë. Ma e qikë të pozën se më pëlqe kjo gjyve kësho. Koreografi, hec. E qofim, pas taj pos në ashu, pos në goditi, e godasim nërë. 1, 2, 2, 3, 1, 2, hap, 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 1, 2, 3, stop. Okay. Si me ndonë, të jedi me letër me vërim. Rime bëjqim. Rime bëjqim. Ku e ke letër, pa mi e ke. Letër kemi. Ke? I që bote ma blok shënimesh? Sigur shë po. Hajde. 7, 8. Silvester, do vetë. Nuk je të hyp ka luqin. Po më jepi qik push o si vim shtuj qik se më dhe me në këtu, brinjën. Nuk është. Edhe ka luqin. Pa djeshk. Nuk është pa djeshk me të shtyme. Është thjesht ka rjem tarë. Po mi po më dimoj që të bëj fletën lartë. Shtat. Te. Ska më të klatë shumë, Silvester. Shtri këmbët. Forcoje, shtri i gjurin. E kam shtri, këtu e kam shtri. Dora, a pra, ta shi shtrive. Mau, shtrënguj këto kopshët. Ta mos sini se kam shtrëngu se më vdishe. E, mos kërsi. Pajësit, dhe ta në qoj këshu. Nuk bia unë. Të gjithë të eliminohen para nesh. Mos i kënti para të gjithë dhe se... Këshu si qështë... Unë shpreja një dëshirë. Po, dëshira të ngele në sirtarë, bëj realitet. Po, mirë, të pakën t'i gërë Maldo. T'i gërë Maldo? Hajde. 7. Shalom. 8, hopa. Dorën dhe fusësh për para. Ku e fut dorën? Thyt. Oh!
Duhet ta fusësh përpara se të kthehesh. Po. Kur je? Me Boris, pasara. Po, pastaj bëjmë marr pozën. Vetëm fundin. Lidhe ke kjo këtu. Si çon këtë bra? Çat kam bosa si gjithë kam. Ja. Se janë shenjat të mija ato. Ke parashikime shumë të dobta. Ky produksion duhet të shpiki pikë të reja, pra minus 1, minus 2, minus 3, që këto ti mbaj vetëm Ilirje. Hajde, shpirtim se kemi punë. Përshëndetje, unë jam Ronaldo Sharka. Nëse doni të ndiqni më shumë video nga Dancing with the Stars Albania, klikoni në linkun këtu. Dhe mos harroni, bëni subscribe kanalin e Top Channel në YouTube.